Vazhdon Duart Rokitja për Besën, Rona Nishtiut, Alban Skënderaj, Zuzi. Zuzi bëhe pjesë e një partije politike në Kosovë. Dhe me këtë rast, komuniteti artistëve pas kryeministrit Rama humbet edhe një artist tjetër i cili futet politikës. Shumë e çuditshme ajo që ndodhi në fakt. Menjëherë pasi Zuzi bëhe pjesë e AK-s, në Kosovë bie qeveria direkt. Ndërkohë Rona Nishliu, siç e ka tradit tashmë, tregon Bartaletën e saj tani. Zuzi është të diel tek portokallia dhe nuk e di çka prok çkollisur aty, a? Do presim edhe pak për Bartaletën e Ronës, gjëra që ndodhin këto. Besa zemër jepi. Po pse jo? Pse jo ndoshta? Po zot sa më mirë humorist se këngëtor. Për të parë performanca të tjera nga ky edicioni The Voice, klikoni këtu.